Rezultatet për qumështin Vita dolën sot. Po dul edhe një rezultat tjetër. E që ky rezultati, lëmë sot që po flasim për të, është rezultati medial. Me kqyr sa i fortë o Devolli e sa të kapni mediat. U dol një rezultat fantastik si e dëshmon. Interesant. Kur s'kena pas dyshim, po sot e kemi dëshmi, qysh janë të kapta prej Devollit mediat në Kosovë. Qe pe shohim këtu Nacionalja. Nacionalen pe nisim, qysh ka raportu? Ministria e Bujqësisë dhe AUV-i publikojnë analizat e produkteve të qumështit. Mirë bo. Zhurma ma e madhe u bo për Vitën ama. Po për Vitën. Vita vetë i ka kërku rezultatet sa ma shpejt me publiku. Këtu portalet që s'lojnë sen pa publiku, me emna, me mbiemna, me shkelje të privatësisë, Sa i gjatë tëna. Qe, sa i gjatë teksti. 329 mostra janë realizuar me përmbajtjet e proteinës, Po ku është këto emrat? Emrat e kompanive, ku janë? As s'ka, nuk ka. Që Nacionalja e ka tani një lajm tjetër për qumështin Vita. Po, ça thot? Këto merret me a u bo Armend Muja nervoz në konferencë, edhe pas ka shpon pyetjen e gazetarit për qumështin Vita. Po. Unë dëgjova nuk më do të Mirë, mirë, okej, e pas ka bo lajm qito. Pa duhet me kallzu që edhe që kjo qumështuri, qumështurja Vita, me cek qat artikullin paraprak, që e pe klikoj edhe një herë, Me cek që qësoj qumështures ju ka zonë Vaj po, në dy produkte, po, në dy produkte. Në qumësht dhe në dhe holla. Po, a shkojnë atë mediumi tjetër? Problem, me nacionale në problem. Po, që, se kjo rezultati sa janë të kapta merret vesh kallaj. Po. A pe sheh që titullt e Nacionalja? Muja shfaqet nervoz në konferencë, po. shmang pyetjet e gazetarëve për qumështin Vita. Po. Nacionalja është e Berat Buzhalës. Normal. Shkojmë tutje. Te paparaci ah, Vehbi Kajtazi. Titulli i njëjtë. Titulli është i njëjtë. Sinkron janë. Në sinkron. Po është interesant. Për me vrejt kopje që. Prince Cafe. Prince Cafe është nalt sponsori i Devollit. Lajmi është për pyetjet e gazetarëve për qumështin Vita. I njëjti. I njëjti, po, qëre, qëre, qëre. 100% nga fermerët tanë. Rezultate po ndryshe. Shikoni pavarësinë mediale. Këtu poshtë është baneri, që nënkupton që Devolli e sponsorizon këtë medium, dhe nalt lajmi. Dohet, jo, dohet me vetë Vehbi Kajtazin, pse që ky artikull nuk është edhe tjetër kon? Edhe so bashkim në ballin të këshirum lëmë sa lajmi i ka për qitë çështje? Është interesant që me vrejt, llogarit në ditën kur dolën rezultatet, mm -hmm. portali Vehbi Kajtazit e qet pos qet lajm. Pos qet lajm e ka. Pos qet lajm e qet. E qartë. A kqyre në ditën kur ju kanë hi mi kry analiza? AUV-i. Hajde të shoh. Jemi 100% qumësht Kosovë. Jemi 100% qumësht Kosovë, Vita, një. Një. Kajtazi, bastisja e Vitas ishte me urdhër 2. Qeveria lë po. fermerët në borë, drejtori i Vitas. Sahatçiu, 50% e fermerëve, përfaqësuesi i Vitës. Prej 7 lajmeve në ballinë, paparaci Vehbi Kajtazit, 5 lajme i ka, Në favor të Vitas. Po nuk është çudi, nuk është çudi që... Që ku kena peja. Që ku kena birra peja këtu, produkt i Devollëve, s'ka qare, s'do të me kuptu. Po e lojmë, edhe paparacin, shkojmë te Valon Syla, Metro, Metro, edhe Metro u mjaftu, Publiku rezultatet. veç me publikim të rezultateve pa përmen, Kërkun Vitën, a? Zhurma ma e madhe mos harroj, m'u bo për Vitën. Është kërku sa ma shpejt m'u publiku qëto rezultate me kuptu të vërtetën. Po Valon Syla është parimor. Po e kogja. Veç kqyre sa parimor është Valon Syla. Hajde. Opa. Qe. Kqyre, s'ka lajmi është nalt për AUV-in. Po. Edhe Po a di pse s'qet lajme tjera ky? Ndrohen këto. Qe sa parimor është. Që qumështi Vita, 100%. Nuk guxon me qit, për shkak se edhe ky është i kaptë. Shkojmë me Express. E ki edhe Expressin. Expressin. Këtu në sektorin qumësht audin. Këtu veç him gjynase, ky është medium komplet i oligarkëve, edhe me letra është i I oligarkëve. I oligarkëve. Po shkojmë te Ilir Mirena. Çka ka bo Iliri? Edhe Iliri pas ka publiku njëjtë. Ku Vita? Këtu copy paste krejt. Vit nuk ka kërkon. Vit nuk ka kërkon. Ja, s'gjinet. Po e kemi lajm tjetër. Lajmi që e po të Nacionalja. Sinkroni, vazhdo. Edhe te Periskopi i Ilir Mirenës e kemi që 100% nga fermerët tonë Vita. 100% nga fermerët tonë Vita. Ai që ja morë që të me. Hajde, aksham gazetarie. Shkojmë te nona e gazetarisë që i thojshin. Nona e transparencës që i paku. Jeta gjara. I ka ra jeta gjara. I ka ra pa kohës fundit. Po. Që kjo i pas ka qitë kompanit. Emra, po, amo Vita ko dikon po mi E Vita, të paktën qitë linku që e këna hop na, deri që tash, e ka shkru Abrazen. Po, publiku s'e njeh kush është. Publiku s'e njeh Abrazen. Për ata që s'e njohin, Abrazeni është Vita. Po pse more nuk e ka cek që është Vita kjo që thirret në transparencë në llogaridhënie? Jo, nuk këtu transparenca kur vjen puna te po kontratat, do të të pos kujdes sipas tyne. Po logjika aty në çështë funksionon. Të shohëm edhe Vox Kosovën, por po, hajde kolegun tonë, Lirimin çka ka bo? Çka ka bo? Të kqyrim Lirimi çka Lirimi e paska. Ja, çka edhe paska. Një lajm, jo veç pak. Rezultat lajmin e paska këtu. 46 produkte qumështit kompanive në Kosovë, i paska cek kompani. Veç po më intereson Abrazen na ka tregu që është i Vitës e me rëndësi. Këtë që e nalë po qëre. Po. Dhe edhe në qumështurin e Vitas është a regjistruar me emrin kontor, Abrazen edhe i ka përmend. Lirimi korrekt. Edhe Rami paska tregu kompani. A ka lajm tjetër? Bilje bilje. Që edhe Vita. Është gjetur. Është gjetur vaj palme i padeklaruar Vita është artikull i veçantë. Kemi, kemi edhe kolegë që na bëjnë nga si pishyrëm krejt, të shohim na jemi në rregull. Po, normal që jemi në rregull, që ku e lajmi për Nuk jemi, nuk jemi shit, se kemi menën. Domethënë, vitet, edhe ja, ku e kemi edhe lajmin për krejt kush është nxonë me qito produkte. Me qito produkte. Pej fillimit në fund i kem kompanit që edhe Abrazen këtu ku Vita është gjithë. Vita. Publiku duhet mu informu se nuk e njohin kush është Abrazen. Tëna ajo zhurmë, qitni rezultatet, qitni rezultatet. Rezultatet dolën ku jeni ju? Tap dolën rezultatet. Po ja dolën rezultat. Po rezultati mirë. Devolli ju ka kop. Unë s'po çuditna me Devollin. Ju, ai biznes edhe intereson me ble heshtin. Me ble heshtin. Edhe me shit sa më po shumë produkte. Po ju more çka i thoni publikut more? Ku është interesi publik more? Personat që e blejnë qët qumësht, për me ja çu fëmijëve të vet në në tryeza, e me përdor për vete. Ku është interesi publik? Që kjo është problematike. Domethënë, jo jeni në gjendje me dejt qatje me çu mashtrimin, me me mshef faktet. Për pak pare. Për pak cekë. Kalofshi mirë. Që ka prej neve, rrini në shënjestër. Shënjestër pikë net.